4 persona janë lënduar, nga të cilët 2 meshkuj dhe 2 femra gjatë një përplasje makinash në rrugën industriale në Tetov. Fatkeqësia ndodhi rreth orës 14:30, ku shoferi i makinës Ford Escort ka humbur kontrollin dhe ka dalur jashtë rrugë, ku ka goditur shtyllën elektrike dhe pastaj ka depërtuar në hapsirën e një kompanie private. Kamera e televizionit ART, përveç pamjeve, ka filmuar edhe një dëshmitar okular, i cili shpjegon çfarë ka parë dhe cilat kanë gjenë reagimet e tij në atë moment. Kur e pa zhurmë me madhe dhe këto banderat tjera shtyllat u dridhen dhe pluhuri i madh u bën, edhe unë me një herë lash edhe vrapova, kur mbrin atje, veç ti kishin marë, ato unë nuk i pash në vetur private, edhe me mzi derën se ne hapshim sa ato mbrenda që ka ishim, edhe unë me fuqi, e hapa derën e parë, e theva api, edhe e futa dorën prej mbrenda e hapa, e nëzorëm një që ka ishë një vajsa api para, a i shoferi ishë manë vetdije, nuk e kishëm vetdije, ta sa ma shpejt në ndirëni sa vetura është me plinë, mos në dizit, edhe i thiram dimën e shpejt, erdhen i murën të vetura edhe shkjo kekre. Makina ka qenë me targa të Tetovës, ndërkaq arsyeja se pse shoferi ka humbur kontrollin është ende e panjohur. Pas trajtimit në Spitalin Klinik të Tetovës, të lënduarit janë dërguar urgjentisht në klinikat në Shkup.